Kur lindi Quni, spitalet ishin mbushur plot me nënat të tjera dhe pangrohje në mes të dimrit. Kurse kur lindi Claudia, fëmija joni dytë, shumë gjëra kishin ndryshuar. Me kryeministrin Berisha dhe Partinë Demokratike, ne ndërtuam dhe rindërtuam 400 qendra të reja shëndetësore dhe spitale. Gjërat kanë ndryshuar për mirë, por jo gjithçka është perfekte. Por me gjithë të mbrapa kurse si do të kthehemi. Ne dim që kemi akoma punë për të bërë dhe ne do t'i realizojmë ato. Së bashku, përpara, në 23 qershor.